shumë I dashur në populli I Kosovës. Përshëndetje. E përshëndet kom ardhë këtu me fol. Për shëndetin e Kosovës. Jemi të jetu në kohëna ku çdo njeri, çdo individ I kësaj bote ka përgjegjësi për njëri tjetrin. Virusi COVID po shtohet edhe çdo njoni prej neve është përgjegjës për këtë punë. Na mujmë me u konsideru hero ose vrasës, varsisht se qysh po sillemi ndaj virusit COVID sot. Në ditë sotit është heroizëm me vnu maskë, me majtë distancë sociale edhe në këtë mënyrë me pështu jetat njerëzve. Numri njerëzve të infektum ka me ullë drastikisht në qëfë se krejt populata e Kosovës e botës Man maska respekton distancën fizike dhe man higjien I dezinfekton durt ose I lan durt çdo herë që prek diçka jashtë shtëpisë vet. Mos menoni që është cool, mos me majt mask. Edhe me u bo që kjo pandemi nuk ekziston. Nuk është cool. Çka bohuni është vrasës e jo cool. Krejt banorve të Kosovës po I lus me vnu maska, me majtë distancë, si të mos në vendet të mbylluna, edhe hapsinat e mbylluna non-stop me uajrosë. Që për shembl dje I pash autobusat e qytetit me dritarët të mshelluna. Gabim, dritarët duhet me I qelë non-stop me uajrosë. Po ju bëj apel që maskat me I bo obligative në vendet të mbylluna. Edhe nëse masat nuk respektohen, me u denu njerës me një shumë caktume të parave. Nuk bën me bolshime. Duhet me marë sërëzisht këtë punë që me mujtë me jetu jetë ma normale. Nuk duhet vdekja me ju mëri në shpe që me marë këtë punë sërëzisht. Kret bota jemi të shku në për situatë njëjtë. Edhe më varsisht se qysh vendi e ka qasjen ndaj COVID-19, sa sërëzisht po e merë, ashtu ka me qenë edhe shneti I vendit. Nëse njerëzit I majnë maskat, atëre ullet numri të infektumve, edhe në këtë mënyrë, populli Kosovës ka me mujtë me jetu shumë anormal. Bizniset mujnë me najtë të qeluna, edhe me, kemi me mujtë me qenë shembul për krejt botën. Kësi sfida I kemi kaluna gjatë jetës. Edhe tash, shnetin, mujnë me apru Kosovës të I respektu regullat e shëndetsis tonë. Me kuptu sa serioze është Nëse nuk vënoni maska, si të mos në ambjente të mbylluna, kjo është si me thonë që me gra kërë shpejt nuk myt njerës. Nëse nuk nanin për vetin, atëre me nani për njerës që I keni ma të dashtunit në njetë. Fëmite juj, burin, grun, prind, vlasnit, motrat, shëshnin. Në ditë sotit, sjelja egoiste vetjake, na qënë në ma shumë vdekjet njerësve. E sjellja jo egoiste edhe jo vetjake na qënë në ma shumë shnet të njerëzve. Qka për dëni me zgedhju? Ndur t'juja është edhe vdekja edhe shneta, edhe jeta. Zgedhni. Po barem kur zgedhni, sa a me respektu masat a jo, a me vënu mask, e a me majt distancë e higjien, barem jemi 100% të vetëdijshëm se qka për bëni. Bënu një hero, që masi që të kalon kjo pandemi, më mburë me vetin e jo me uardë mare se që sheni silë. Faleminderit.